Klubi i futbollit flamurtari ka bërë prezantimin e një tjetër futbollisti të afruar në Mercato, duke shpresuar të ndihmojë skuadrën e Francesco Morieros drejt objektivit sezonal. Mesfushori kamerunas me tipare mbrojtëse, Jacques Mbe, i është bashkuar ekipit vlonjat duke u bërë pjesë e kësaj skuadre. Ekipi i fundit ku ai ka qenë ishte në Algjeri, tek Belouizdad, ndërsa vlera e kartonit të tij vlerësohet 700.000 euro, duke bërë atë si një nga lojtarët me vlerën më të lartë në superiore. Mesfushori defensiv i bashkohet kështu flamurtarit. 26 vjeçari është i gatshëm tashmë për një sfidë të re me fanellën e flamurtarit. Ai ka lindur më 24 shkurt 1999, ndërsa shtetësia e tij është Kameruni. Është i gjatë 1.79, ndërsa luan si mesfushor defensiv. Jacques Mbe është lojtari i fundit që i bashkohet flamurtarit në merkaton dimërore, ku klubi vlonjat me të mbyll tashmë edhe afrimet. Klubi është përpjekur të afrojë lojtarë cilësor që të bëjnë diferencën.